Grenell ishte në Kosovë, shqetësohet për mos realizimin e marrëveshjes së Washingtonit. Ka vazhduar me intensitet fushata zgjedhore e balotazhit, liderët partijak po marrin pjesë në shumë takime. Dështon seanca e jashtëzakonshme e kuvendit të Maqedonisë, një deputet shqiptar i opozitës nuk shkon në seancë. Policia e Kosovës sekuestron rreth 75 kg drogë dhe një sasi municioni. Arrestohen 5 persona. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në këtë edicion qendror lajme, shëndëruar teleshikues. Departamenti Amerikan i Shtetit ka thënë se nuk e komenton çështjet e brendshme pasi disa vende nuk janë futur në samitin për demokraci të organizuar nga presidenti i Shteteve të Bashkuara Joseph Biden. Presidenti Biden është zotuar të jetë nikoqer i samitit të demokracisë për ta forcuar angazhimin ton për pozicionimin e demokracisë dhe të drejtave të njeriut në zemër të politikës së jashtme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ka thënë një zëdhënës i Departamentit të Shtetit, raporton kështu Zëri Amerikës. Kjo ngjarje virtuale është planifikuar të mbajë më 9 dhe 10 dhjetor. Shtëpia e Bardhë ka njoftuar se pjesë e samitit do të jenë shtetet me demokraci të zhvilluar apo në zhvillim, shoqëria civile dhe sektori privat pa specifikuar numrin e sakt të ftuarve. Në kuadër të vizitës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, presidenti Avjosa Osmani u takua me nën sekretaren e Shtetit Amerikan për çështje politike, Victoria Nuland. Nuland ka shkruar se me presidentin Osmani kanë diskutuar një gamë të gjerë prioritetesh të përbashkëta, duke përfshirë sundimin e ligjit, energjinë dhe normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Shtetet e Bashkuara falenderojnë Kosovën për mbështetjen e hershme dhe bujare për të pritur përkohësisht afganët e zhvendosur, ka thënë kështu Nuland. Ish përfaqësuesi special i Amerikës për dialogun Kosov-Serbi Richard Grenell në përfundim të vizitës në Kosovë ka mbajtur një konferencë për media në afërsi të pikës kufitare në Merdar. Ai ka thënë se është zgënjur me mosbatimin e marrëveshjes së Washingtonit dhe kërkoi nga administrata Biden që të jetë shumë e zëshme në lidhje me dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Grenell ka folur edhe në lidhje me gazin amerikan, gjykatën speciale dhe kritikat se është i paguar nga Serbia. Dialogun Kosovë-Serbi, por tani si qytetar privat. Në këtë cilësi, Richard Grenell tha se qëndroi në Kosovë për një vizit dy ditore. Arsye për këtë vizit, Grenell tha se është marrëveshja e Washingtonit e cila nuk po zbatohet. Former Trump administration officials and many of the American people are frustrated. Ish administrata Trump dhe shumë qytetar amerikan janë të frustruar. Marrëveshja historike nuk ishte bërë për qeveritë as për politikën, ishte vetëm marrëveshje ekonomike. Marrëveshja e Washingtonit nuk u zbatua për 14 muaj. Kjo është zhgënjyese. Ish udhëheqës i CIA-s, e dikur edhe ambasadori SBA-s në Gjermani, vlerësoi se dialogu Kosovë-Serbi është bllokuar. There is no dialogue now. Nuk ka dialog tash, është frustruese. Ideja që të pritet Bruxelli është e gabuar, jo vetëm për BE-n, por edhe Amerikën. Administrata Biden duhet të jetë më agresive. Grenell komentoi edhe qëndrimet se ka kërkuar rrëzimin e qeverisë Kurti 1 brenda 7 ditëve, përderisa pati kritika në lidhje me refuzimin e gazit amerikan. No, I did not say that. What I made clear... Nuk e kam rrëzuar unë qeverinë, çka bëra të qartë aso kohë ishte se tarifa 100% ishte ide e keqe. Në Kosovë ka nevojë të madhe ta heqim qafe qymyrin. Është i pisët, i pashëndetshëm dhe çfarë kemi parë nga qeveria është refuzimi i parave të Amerikës për gazin. Ish përfaqësuesi amerikan për dialogun konfirmoi se ka komunikuar me ish presidentin Thaçi pas arrestimit. So I've spoken with President Thaçi, former President Thaçi. Kam folur me ish presidentin Thaçi. Mendoj se duhet ta lëm sistemin gjyqësor ta bëj punën e tij. Do të doja që ata të punojnë më shpejt. Gjykata është shumë politike, sepse ata e panë se po lëvizim për një marrëveshje. Richard Grenell i quajti lajme të rrejshme akuzat se është i paguar nga Serbia. Pas Tiranës e Prishtinës, Grenell u nis për një vizit në Beograd. Para kësaj, u kujdes që të kishte një kujtim nga policët kufitar të Kosovës.
Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka udhëtuar drejt Francës, ku do të marrë pjesë në forumin e paqes që mbahet në Paris. Forumi i paqes mbahet sot dhe nesër, pjesët cilit do të jenë rreth 450 pjesëmarrës. Presidenti francez Emmanuel Macron dhe nën presidentja e Shteteve të Bashkuara Kamala Harris do të hapin zyrtarisht këtë forum. U apërcjell tani të tjera zhvillime të ditës në gjykatën speciale ka vazhduar gjykimi ndaj Salim Mustafës me dëgjimin e dëshmitarit të 6. Dëshmitari pretendon se ishte ndaluar nga pjesëtarët e UÇK-s derisa foli edhe për ofensivën e forcave serbe në rajonin e Gollakut. Edhe këtë enjte dëshmitari i 6 ka vazhduar dëshmin kundër Salim Mustafës. Seanca filloi me ngjarjen e vitit 1999, ku dëshmitari pretendon se ishte ndaluar nga disa pjesëtarë të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Fillimisht mbrojtja parashtroi pyetje. A mund të na përshkruani ndjenjat e juaja kur u arrestuat nga UÇK? Kishte persona të mirë dhe të këqin. Në momentin kur jam arrestuar nuk e kam ndier veten rehat, kur e kam parë viktimën aty. Jemi ndier të friksuar për atë që po ndodhte. Personat kanë qenë të armatosur. Në aspektin e mendimit ton, na është dukur jo njerëzore dhe e pa drejt. A mendoni ende për përjetimet që e keni pasur në Zllash? Si ka ndikuar ky krim te ti? Te unë ka shkaktuar stres, nervoz, lodhje nga energjia për të marrë me atë çështje, dhe po ashtu mos paraqitja para drejtësisë që 22 vite të personave për krime të ndryshme të njëjtit lloj, edhe më të mëdha që ka ndodhur. Se imi është i vogël në krahasim me ato që kam parë unë si dëshmitar, në rastin konkret që e theksua më herët dhe me rastit të tjera që po shihen se janë të ditura për publikun. Pas disa orësh trupi gjykuesi i dha fjalën avokatit të Salim Mustafës, i cili ju drejtua për periudhën kur dëshmitari kishte takuar Fatmir Sopin. A të bëri Fatmir Sopin do një pyetje për politikë, kur shkove në qendrën stërvitore? Diskutimi është bërë në fund nga të gjithë eprorët kur kam qenë. Aty pastaj klarën tema dhe për çështjet politike, se kush është udhëheqës i UÇK-s. Aty e kam shprehur mendimin tim. Kur ka bombarduar NATO në Prishtinë? Nuk më kujtohet, ka qenë prill më duket, ose maj, nuk jam i sigurt. Në këtë seancë edhe trupi gjykues ndërhyri me pyetje ndaj dëshmitarit. Dje keni thënë se njëri nga personat u quaj Cali. Keni thënë se emri i pari i personit që ishte përgjegjës ishte Sali. Nga e dinit ju këtë? Ai që ka qenë o burrin tim, ka folur për vete më sa më kujtohet. Kur ke qenë ndaluar, atë kujtohet me saktësi ofensiva serbe? Ka qenë ofensiva serbe në natën e parë në Gollak në vendin tim. Ka bombarduar edhe NATO me aksionet të ndryshme. Trupi gjykues paraqitje dhe fotografi për të cilat dëshmitarit nuk ju kujtoheshin fytyrat dhe ngjarjet për të cilat gjykatja kërkonte detaje. Ndërkohë, kur jemi tek specialja, zyra e prokurorit të specializuar e ka njoftuar trupin gjykus në rastin e ishkrerve të veteranve të luftës UÇK-s Hysni Gucatit dhe Nasim Haradinajt se e ka mbyllur çështjen e saj. Ky njoftim u bë më 10 nëntor përmes shkresës së dorëzuar në gjykat. Trupi gjykues në çështjen gjyqësore ndaj Hysni Gucatit dhe Nasim Haradinajt ka caktuar 6 dhjetorin si datë për nisjen e paraqitjes së provave nga ana e mbrojtjes. Ndërkohë gjykatësi i procedurës paraprake Nikolas Gilroy ka vazhduar paraburgimin Pjetër Shalës. Sipas vendimit, gjyqtari i procedurës paraprake ka arritur në përfundimin se ekziston rreziku se Shala mund të arratiset. Pjetër Shala u arrestua më 16 mars 2021 nga autoritetet belge dhe u transferua në Hagë më 15 prill 2021. Diplomatët francez dhe gjerman të akredituar në Kosovë kanë përkujtuar 103 vjetorin e armë pushimit që i dha fund luftës së parë botërore. Nga varrezat katolike në Prishtinë ata përcollën mesazhet e paqes derisa thanë se lufta e parë botërore përfundoi me 19 milion njerëz të vrarë, ndërsa bashkëpunimi mes popujve është më i madh se sa hasmëria. Më 19 nëntor 1918 është bërë armë pushim ndërmjet Francës dhe Gjermanisë që i dha fund luftës së parë botërore. E në një ceremoni është përkujtuar kjo ditë edhe në Kosovë, nga diplomatet e këtyre dy shteteve me ndikim në Bashkimin Evropian. Ambasadorja e Francës, Marie Christine Boutel, theksoi rëndësinë kësaj date për mbarë botën. Është një moment shumë i rëndësishëm për krejt njerëzit si në Evropë, por edhe në botë.
sepse përkujtojmë një moment historik që dha fund një lufte, ku mbetën të vdekur rreth 19 milion njerëz. Ndërsa ambasadori gjerman, zotëri Jörg Rohde, theksoj se ky moment është një mësim se si duhet të rindërtojmë marrëdhëniet. War is horror. Lufta është diçka e tmerrshme dhe ne duhet të mësojmë nga këto gjëra. Rindërtimi i marrëdhënieve me fëmijën e tuaj është shumë i rëndësishëm. Ne këtë e mësuam pas luftës së dytë botërore. Nëse harrojmë historinë, ajo mund të na përsëritet. E kjo veçanërisht është e rëndësishme për këtu në Ballkan. Ju nuk mund të zgjidhni fëmijën e tuaj, por mund të ndërtoni marrëdhënie të shëndosha me ta. Ne jemi shembull më i mirë se si sot kemi miqësi të ngushtë. Armpushimi i datës 19 nëntor të vitit 1918 i dha fund luftës së parë botërore. E kjo ngjarje përkujtohet edhe tash e një shekull mbrapa. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërkojnë nga Mali Zi që të intensifikojë përpjekjet në luftën kundër korrupsionit, derisa kërkojnë një shtet demokratik dhe gjithëpërfshirës. Këto mesazhe në Podgoricë i solli zëvendës ndihmës sekretari i shtetit për Europë dhe Eurazi, Gabriel Escobar. Ai kërkoi integrim të rajonit në BE. Shtetet e Bashkuara qëndrojnë pranë të gjithë atyre që mbështesin një Mali të Zi sovran, gjithëpërfshirës edhe civil, kështu ka deklaruar Gabriel Escobar, zëvendës ndihmës sekretari i shtetit për çështje evropiane dhe euroaziatike, gjatë takimit me kryeministrin malazez Zdravko Krivokapić. Siç është bërë ditur në llogarinë Twitter të ambasadës amerikane në Podgoricë, Escobar ka inkurajuar kryeministrin Krivokapić që të mbajë fokusin e qeverisë në reformat e nevojshme për përshpejtimin e antarësimit të Malit të Zi në Bashkimin Evropian dhe inkurajoi integrimin më të fuqishëm ekonomik të rajonit. Sipas ambasadës, Escobar është takuar edhe me kryetarin e Parlamentit të Malit të Zi, Aleksa Beçiç, ku zyrtari amerikan ka shprehur shqetësimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës lidhur me procesin e regjistrimit të popullsisë, i cili sipas tij mund të rrisë tensione nacionaliste, ndërka që antarët e Parlamentit të Malit të Zi i inkurajojnë që të punojnë së bashku kundër korrupsionit dhe të promovojnë interesin publik. Escobar, i cili qëndron në Malë të Zi në vizitën e tij të parë si përfaqësues i posaçëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor, një ditë më parë është takuar edhe me presidentin e Malit të Zi, Milo Djukanovic. Sipas njoftimit të ambasadës amerikane, Escobar ka deklaruar të jetë i shqetësuar me korrupsionin e rrënjosur në Malë të Zi dhe inkurajoi të parën e shtetit që Mali i Zi të vazhdojë të luajë një rol konstruktiv në përballje me sfidat rajonale. Në anën tjetër, në komunikatën lëshuar nga kabineti presidenti Djukanovic, thuhet se Escobar ka ripërsëritur qëndrimin se Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të mbështesin aspiratat e euroatlantike të Malit të Zi dhe se qëllimi i vizitës është thellimi i mbështetshëm i partneritetit dhe aleancës mes dy vendeve. Sipas komunikatës, Escobar dhe Djukanovic kanë rënë dakord se problemi kyç i destabilitetit në rajon nuk mund të zgjidhet pa një perspektivë të qartë të integrimit. Kremlini ka fokusuar ofenzivën mbi popullatën serbe në veri në pamundësi që t'i promovojë iniciativat brenda Kosovës, ka thënë kështu Rumena Filipova, kryeshefe e Global Analytics. Derisa foli për bllokadën nga serbët lokal në veri, ajo ka komentuar edhe përfshirjen e ambasadorit rus në Beograd gjatë kohës së krizës në kufirin kosovaro-serb. Serbia e përfaqëson strumbullarin e aktivitetit të ndikimit keqdashës të Rusisë në Ballkan, ka thënë kryeshefja e Global Analytics Rumena Filipova në një intervistë për portalin Rajonal Ballkanik The Geopost. Në këtë intervistë ajo ka folur edhe për qasjen e Rusisë karshi Republikës së Kosovës, duke u ndalur të ngjarjet e bllokimit në pikat kufitare në veri të vendit. Pasi që Kremlini nuk mund të promovoj lehtësisht iniciativat e ti brenda Kosovës, duke pasur parasysh se Rusia shihet gjerësisht në terma negativ nga kosovaret, ai e ka fokusuar ofenzivën e ti mbi popullatën serbe në veri të Kosovës. Ajo ka komentuar edhe përfshirjen e ambasadorit rus në Beograd në kufirin kosovaro-serb. Kjo nuk është për t'u habitur, duke pasur parasysh se Rusia ka mbajtur ndikim të gjerë në inteligjencën diplomatike dhe operacionet në Ballkan, veçanërisht duke nxitur një partneritet të ngushtë me Serbinë. Komploti i gruashtetit në Malë të Zi është një nga shembujt më të qartë të bashkëpunimit të inteligjencës ruso-serbe. Vendet të tjera të Evropës juglindore gjithashtu janë prej kurndjeshëm nga aktivitetet ruse të spionazhit. Filipova ka folur edhe për situatën në Maqedoninë të Veriut pas dorëheqjes së kryeministrit Zoran Zaev. Sipas saj, Rusia ka shumë të ngjarë të përdor hapjen e ofruar nga kjo pasiguri për të vazhduar të minoj rrugën euroatlantike të Shkupit, ka thënë ajo.
Ndonëse ishte paralajmëruar një seancë ku vendi të Maqedonisë për të kërkuar mocionin e mosbesimit ndaj kryeministrit Zoran Zaev në mungesë korumi, që nga mëngjesi kjo seancë nuk është mbajtur. Është deputeti shqiptar i Lëvizjes Besa, Kastriot Regjepi, që ka pamundsuar seancën. Ai ka thënë se nuk do të votojë shkarkimin e qeverisë duke mbështetur kështu interesin e popullit. Në mungesë të korumit ende nuk ka filluar seanca ku vendi të Maqedonisë së Veriut për votbesim të qeverisë. Janë 60 deputet të opozitës që prej mesditës qëndrojnë në kuvend, ndonëse kishte paralajmëruar pjesëmarrjen e seancës, mungon deputeti i Lëvizjes Besa Kastriot Regjepi. Përmes një postimi në Facebook, Regjepi ka shkuar se si politikan dhe deputeti përgjeshëm, ka marrë të vendim jo të lehtë duke vënë interesin e popullit dhe të shtetit në radhë të parë. Kryetari i Lëvizjes Besa Bilal Kasami në një deklaratë për media, pas e ka dyshimin se deputeti Kastriot Regjepi është kidnapuar. Kasami më pas ka denoncuar në polici si të humbur deputetin Kastriot Regjepi. Edhe kryeu i Aleancës për Shqiptarës Jandin Sela u shpreh shqetësuar për fatin e deputetit Regjepi, por derisa ai është i pakapshëm për opinionin. Për këtë situatë të krijuar, unë mendoj do duhet të jenë të shqetësuar të gjithë njerëzit, qytetarët, të cilët kanë njerëzillëk brenda vetës dhe janë njerëz. Apo. Të gjithë ato të cilët mbi të gjitha kanë njerëzin dhe humanitetin, përsa kohë që një nga kolegët tanë, një qytetar i shtetit, nuk ka as name, as nishan, dhe familja e tij, sipas informatave që i kam, po ashtu është i pakapshme për opinionin, u mendoj që njerëzit duhet të shqetësohen. Kryetari i VMRO të PNS, Ristia Mickovski, tha se as presidenti shtetit dhe as kryeministri nuk janë deklaruar se ku është deputeti i kuvendit të Maqedonisë së Veriut. Sipas rregullores së kuvendit, deputetët opozitar kanë afat deri në mesnatë që të sigurojnë edhe një deputet për të votuar rrëzimin e qeverisë. Rreth situatës së krijuar politike në vend ka reaguar edhe presidenti i vendit Steo Pendarovski. Ai ka theksuar se nëse asnjë parti nuk formon shumicën, nuk përjashtohet mundësia për mbajtjen e një takimi të liderëve, në të cilin do të flitet për krizën politike. Para pak qastesh, deputeti Kastriot Regjepi ka publikuar një video në rrjetet sociale ku thotë se është ndoshe mirë dhe se nuk ka nevojë për shqetësim për gjendjen e tij. Jam në vend të sigurt, jam në anën e duhur, jam me shqiptarët dhe të gjithë qytetarët e vendit, të cilët dëshirojnë paqë, liri dhe demokraci. Jam me BE dhe NATO dhe jo me qarqet antishqiptare. Këtë po ju a them me ndërgjegje të plot, dhe sa po të kalojnë disa rreziqe nga kërcënimet e disa individëve, do të paraqitem para mediumeve, do të sqaroj të gjitha. Ndrojmë tani temë, ka mbetur vetëm edhe një ditë deri kur subjektet politike do të mund të shpalosin programet e tyre për para qytetarve për zgjedhjet lokale, të cilat në raundin e dytë mbahen më 14 nëntor. Edhe sot pati takime me qytetarë në komunat të ndryshme nga subjektet në garën zgjedhore në 21 komuna. Ndjekim të përmbledhura këto aktivitete. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, ka kërkuar besimin e Gjakovarve, Istogazve dhe Rahovecazve për Ardian Gjinin, Beg Berishën, Smail Latifin dhe Agron Kuqin në zgjedhjet e 14 nëntorit. Haradinaj ka thënë se Ardian Gjini është një prej njerëzve më të devotshëm e më të përgjegjshëm dhe për këtë arsye meriton votën e secilit edhe për një mandat. Kurse, si pas Haradinajt, Beg Berisha me kontributin e ti shumë vjeçar, ka dhënë plot dëshmi se Istogun e ka prioritet të angazhimit të ti dhe se në këto zgjedhje, Beg Berisha e ka ofertën më të mirë programore, si dhe është për bashkues e bashkunues me të gjithë. Kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, duke kërkuar besimin e Rahovecazve edhe për një mandat për Smail Latifin, ka thënë se ai është njeri i fjalës, i hapur e bujar. Haradinaj ka thënë se Rahoveci ka plot njerëz të mirë, por si pas ti, Smail Latifi është më i miri për të qenë në krye të ti. Dërsa si pas Haradinajt, Agron Kuqi kishte mision më të vështirë nga të gjithë, ai e nisi nga zero dhe Unikun si komunë të re e funksionalizoi dhe e shëndroi në storje suksesi për mbar vendin.
Me përkushtim e seriozitet, Agroni vazhdon edhe më tutje për Unikun, për sukseset të reja, theksoj Haradinaj. Duke folur për kandidatin e këtij subjekti për Klinën, Haradinaj tha se Zenune Lezaj i ka dhënë impuls të jashtëzakonshëm për parimit dhe zhvillimit në Klinë. Ai tha se Lezaj është i prerë në zbatimin e standardeve të një qeverisje të mirë. Tutje Haradinaj tha se kandidati i AK-s e meriton votën sepse ai e di sakt se si duhet qeverisur në interes të qytetarit. Kandidati i AK-s për kryetar të Gjakovës Ardian Gjini në një bashkëbisedim me qytetarët ka shpalosur programin e tij qeverisës për 4 vitet e ardhshme. Ai tha se do të vazhdoj punën në avancimin e jetës sociale, kulturore, ekonomike. Zonat rezidenciale të stabilizuara ruhen, zonat qendër lejohet me ndërtu me kushtet cilat i parashëh ligji, definitivisht. Tranziti lejohet me u shëndru në një avenu të jashtëzakonshme. Rezinat janë lagje e re, komplet, që është inkorporu në të dy dokumente, edhe zonat ekonomike për cilat fola. Normal, aty është përmend edhe aeroporti, edhe këto arterjet e mdha dhe qarkullimit, si që është rruga X, dalja për Pej, gjitha janë përfshime. Gjini tha se AK ka tendencë serioze që të gjitha premtimet që i ka shkruar në programin qeverisës t'i mbajnë në të ardhmen. Je jugore, Nën kryetari i lëvizjes vetëvendosje Glaukon Jufca e ka quajtur të domosdoshëm ndryshimin në komunën e Kaçanikut, duke i dhënë mbështetje kandidatit të lëvizjes vetëvendosje Jeton Raka për kryetar të Kaçanikut, Konjufca kërkoi mbështetje dhe angazhim nga qytetarët pa dallim politik për t'i dhënë besim Rakës. Pavarësisht a janë vetëm vetëvendosje si votues apo edhe të partive të tjera, kushdo që mendon se Kaçaniku duhet me marrë një drejtim tjetër, kushdo që mendon këto ditë që Kaçaniku duhet mu qeveris ma mirë se që është qeveris deri tash, unë mendoj që me 14 nëntor do t'ja jep besimin Jetën Rakës për me e realizu programin e ti shumë të mirë, për me pru një model të kryetarit të përgjithshëm në komunën e Kaçanikut, e i cili është gjithmonë ofër me juve, banorëve të Kaçanikut, ofër me qytetin, ofër me fshatrat, dhe i cili bashkë me juve të gjitha problemet i zgjidh duke bashkëpunu. Duhet jetë motiv për ne që të angazhohemi edhe më shumë, të angazhohemi e të përmbyllim e fitore 14 nëntorin, që nga 14 nëntori e tutje të ketë një qeverisje tjetër, një qeverisje të pastër, të ndershme, llogarillëndëse. Zyrtarë të vetëvendosjes theksuan se kandidati Jeton Raka do t'i zgjidhë të gjitha problemet duke bashkëpunuar me qytetarët. Kandidati i lëvizjes vetëvendosje për Prizrenin Mytajr Haskuka ka prezantuar programin 4 vjeçar për trashëgimi dhe kulturë. Ai përmendi 12 pika të cilat ndër të tjera parashojnë edhe ridizajnimin e sheshit aktual të lidhjes së Prizrenit. Kemi biseduar edhe me disa investitor, po së pari duhet të bëhet studimi i fizibilitetit dhe mënyra e partneritetit ndërmjet fshatarëve ose pronarëve të shtëpive dhe mënyra e partneritetit të investitorit. Përveç qytetit, Haskuka tha se ka planifikuar që në mandatin e ardhshëm të rigjallëroj fshatrat e braktisura duke i kthyer shtëpitë e vjetra në bujtina dhe rekreacion për vizitorët. Kandidati i lëvizjes vetëvendosje për kryetar të Kamenicës, Kadri Rahimaj, ka publikuar projektin e tij për tregun e gjelbër dhe tregjet mobile. Rahimaj në rrjetet sociale ka treguar se përmes këtij projekti, prodhuesit vendor do të kenë hapësira moderne dhe se përmes këtyre tregjeve do të promovohen prodhimet vendore. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Membli Krasniqi, kërkoi votën e qytetarëve të Kaçanikut për kandidatin e këtij subjekti për kryetar, Besim Ilazi. Ai tha se Besim Ilazi meriton të jetë në krye të komunës edhe për 4 vjet. Sot ne jemi këtu për kërkuar edhe një herë besimin e qytetarëve të Kaçanikut edhe për një mandat për Besim Ilazi. Sepse zoti Ilazi si kryetari i komunës vërtet ka punuar mirë, ka punuar ndershëm, ka
ka punuar me përkushtim, ka realizuar premtimet dhe ka qenë gjithmonë afër qytetarëve të komunës suaj. Kjo është edhe një nga arsyet që sot na bën aq lehtë punën tonë, lobimin tonë dhe kërkesën për mbështetje për Besimi Lazer. Sepse në 4 vitet e kaluara, krejt ato çka janë premtuar në fushatën e para 4 viteshe, po thuaj se në tërsi janë realizuar. Duhet që këtyre dy vitëve ta shpjegoj gjithçka që është e mundur e që nga 14 në ndohë t'japim edhe finalizimin e kësaj gare, që jam shumë e bindur që ne bashkaj të të dalim i fitus më 14 në ndohë. Andaj edhe njëherë duke ka ndohet gjithve e një herit për një kulturë demokratikë dhe zgjeve, uroj që me 14 në ndohë, ashtu si qimi vitë në të gjitha zgjeve, po atë kulturë demokratikë, ta shfrytëzojmë në 14 në ndohë pran kutim votimit dhe t'i japim fitore në njerë partijë demokratikë për qeverisën 4 vjeqare. Besimi Lazi tha se gjatë këtyre 4 vjetëve qeverisje kanë qenë të përgjeqëm dhe logaridhënës. Bashkërisht do të krijojmë hapësirë. Për mbushje të kërkesave elementare për qytetarët e komunës së Vushtrisë ka premtuar kandidati nga PDK për të parin e qytetit Ferit Idrizi. Komuna jonë ka nevojë që të zhvillohet në të gjitha aspektet dhe përket na duhet ndihma dhe vizioni të gjithëve. Rinia është prioriteti im, po ashtu edhe përmirësimi i pozitës e gruas në komunën tonë. Por kemi edhe shumë probleme të tjera të trashëguara. Kemi probleme me furnizim të ujit të pishëm dhe probleme të ujrave të zeza. Shumë çështje që bashkë me ekipin tim i kemi identifikuar, do t'i bëjmë zgjidhjet më njëhershme. Idrizi ka premtuar se qysh në ditën e parë të qeverisjes së tij do të merret me çështjen e furnizimit me ujë të pishëm. Pas dotime kemi paraparë sakt. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdixhiku gjatë tubimit elektoral të mbajtur në Podujev u shprej bindur në fitoren e kandidatit të kësaj partie Ekrem Hyseni më 14 nëntor. Ai tha se llapi gjithmonë ka qenë dhe mbetet shtyllë e LDK-s dhe bazament i vlerave të kësaj partie. Fryma e fitores së Lidhjes Demokratike të Ibrahim Rugovës tashmë është e pandalshme llap. Me 14 nëntor të mos kemi vetëm fitore thjesht, por një fitore bince në lap me doktoren. Kur jam në menuar, e kam pas një mision që të arri në gjdo të cept komune son dhe të flas me të gjithë qytetarët dorë për dorë. Kandidati LDK-s për kryetar të Podujevës Ekrem Hyseni u tha qytetarëve se do të shihen në mbrëmjen e 14 nëntorit për të festuar fitoren. Kandidati i Lidhjes Demokratike të Kosovës për kryetar të Gjilanit Lutfi Aziri ka shpalosur planin e tij për ndërtimin e stadiumit të ri në Gjilan, i cili sipas tij do të ndërtohet me kriteret të UEFA-s. Këtë projekt Aziri tha se do të realizoj pandimin e qeverisë qendrore. Qyteti ynë është i lion Kosovë për futbollin. Ky rivalitet i shnohesh në sportin, në natyrën e vet i ka dhuruar Kosovës dramat më të jashtëzakonshme të futbollit. Stadiumi kategorisë 4B të UEFA-s hyn pas 6 muajsh në fazën e dytë të ndërtimit. Qeveria ka penalizuar Gjilanin duke mos ndarë asnjë cent nga buxheti i vitit 2022, por kjo kurrësisht nuk do të na ndalë në këtë projekt. Haziri tha se përmes këtij projekti do të mundësohet sportistëve që të zhvillojnë aktivitetet në ambientet e duhura me kushte dhe standarde të larta sportive. Kandidati i Lidhjes Demokratike të Kosovës për kryetar të Vushtrisë Xhafer Tahiri ka kërkuar besimin e vushtriazve edhe për një mandat. Unë kam nevojë dhe kërkoj mbështetjen tuaj me votë që të vazhdojmë këtë rrugëtim të ndryshimit, ta shohim e ta përjetojmë vushtrin ashtu sikurse e duan fëmijët tonë, të zhvilluar e të barabartë për të gjithë. Vushtria nuk mund të kthehet 4 vjet mbrapa kur udhëheqja i takonte vetëm pushtetit e jo qytetarëve. Vushtria ju takon juve, ju e meritoni qeverisjen e mirë. Tutje Xhafer Tahiri ka thënë se vushtria ka ndryshuar fal projekteve që janë përkrahur dhe mirë pritur nga vetë qytetarët. Nisma Socialdemokrate ka përmbyllur fushatën në Malishev. Kryetari i kësaj partie Fatmir Limaj është shprehur i bindur se më 14 nëntor Ekrem Kastrati do të dalë fitues. Me vullnet e energji pozitive,
Ne e kemi dhe fuqi e respekt demokracisë në komunën tonë. Demokracia e ka këtë rregull. Kandidojnë shumë dhe pastaj populli vendos. E kanë Kastrati ka vendos populli Marishevës me 17 orë. Si kandidati ynë duke votuar masivisht për të parin e Marishevës. Nga 17 orë e kanë Kastrati nuk është kandidati i nisves. Ajo është kandidati shumicës të qytetarëve të komunës Marishevës. Natën tjetër të gorës është e keqja. Është mashtrimi. Është shkatrimi Marishevës. Dhe besoj fort që qytetaria Marishevës do ta kuptojë dhe do të vendosë me 14 nëntor që këtyre këtë keqës, mashtrimit dhe ignorancës të thotë stop se nuk ka vend për politikë Marishevës përveç nismës social-demokrate. Tutje Ekrem Kastrati është dotuar se gjatë 4 viteve të ardhshme do të qeverisë mirë edhe ndershëm. Kandidati për kryetar të Obiliçit nga iniciativa për Obiliç Gjafer Gashi ka shpalosur planin e tij për arsim në këtë komunë. Sipas tij, prioritetet kanë të bëjnë me përmirësimin e cilësisë së mësimdhënies, vazhdimin e bursave për nxënës dhe student, krijimin e një fondi për inovacion për nxënës e student inovativ, funksionalizim të qerdhës në Mazgit dhe ndërtimin e qerdhës në Miloshev, përfshirjen e psikologut në shkolla, pajisjen e shkollave me alarme dhe premtime të tjera. Gashi tha se këto premtime do të bëhen realitet nësa i merr besimin e qytetarëve më 14 nëntor. Treg modern në Drenase Komoran ka premtuar kandidati për kryetar të Drenasit nga iniciativa Demokratët për Drenasin, Driton Ajazi. Të nderuar qytetar, kam kënaqësinë të prezantoj projektin për ndërtimin e tregut të qytetit. Nga gjendja e rëndë që ndodhet tani, me planin ton, tregu i Drenasit dhe i Komoranit do marrin një pamje moderne dhe do të ofrojnë kushte më të mira për të gjithë shitësit ton. Tregu i Drenasit do të ketë edhe 180 vend parkingje për automjetet. Sipas Driton Ajazit, në këto dy tregje qytetarët do të mund të blejnë prodhimet e bujqve vendas dhe në këtë mënyrë do të ndihmojnë edhe rritjen e bujqësisë. U apërcjell tani të tjera zhvillime të ditës, rreth 75 kg drog të llojit marijuan janë sekuestruar nga policia e Kosovës gjatë një aksioni në Bardhosh të Prishtinës. Me këtë rast janë arrestuar edhe 5 persona të cilët me urdhër të prokurorit janë dërguar në mbajtje për 48 orë. Gjatë aksionit janë gjetur edhe para të gatshme, telefona mobil e municion. Drog të llojit marijuan, para të gatshme, telefona mobil e shumë fishek, janë disa nga gjërat e sekuestruara nga policia e Kosovës. Në një konferencë për media, drejtori për hetimin e trafikantëve me narkotikë së bashku me prokurorinë e shtetit, kanë dhënë detaje rreth aksionit Bardhoshi, ku janë sekuestruar afër 75 kg marijuan. Për operacionin që ka zgjatur 4 muaj, drejtori këtij departamenti, Reshat Murselaj, tha se janë arrestuar 5 persona. Policia ka arritur të arrestojë të dyshuarin MS, kosovari moshës 55 vjeç, në fshatin Dobërlluk të komunës së Vushtrisë. Njësitet policore kanë vazhduar në fshatin Bardhosh, në shtëpinë të dyshuarit të dytë, VB, dhe në kontroll të sipër, në cilësi të provave materiale, në lokalet të shtëpisë së tij janë gjetur gjithsej 50 paketime të mbushura me marijuan. Janë sekuestruar në cilësi të provave materiale, vetura Golf 6, vetura Škoda, vetura Passat, 6 telefona celular, 1600 euro para dhe 2780 dinar serbis. Në mesin e të arrestuarve kishte persona edhe të nacionalitetit serb. Në Prishtinë janë arrestuar edhe persona CH, kosovar i moshës 50 vjeç, persona SS, serb i Kosovës i moshës 41 vjeç dhe DM i moshës 40 vjeç nga Serbia, të cilët dyshohet se janë pjesë e grupit kriminal dhe ndaj të njëjtëve është caktuar mosë e ndalimit policor për 48 orë. Droga e konfiskuar e cila ka ardhur nga vendet fqinje, dyshohet se pingdalese kishte vendet e BE-s, ndërsa prokurori e rastit tha se të dyshuarit janë ndaluar me akt vendim të prokurorit. Ata dyshohen edhe për veprat të tjera penale.
Rastet e para me variantin Delta Plus të koronavirusit u konfirmuan të mërkurën edhe në Kosovë, derisa infektologët thonë që s'ka vend për shqetësim, pasi ky variant nuk dalon shumë nga i paraprak. Megjithatë, mesazhi i Mantel Bardhe është vaksinimi sa më i madh i popullatës. Të mërkurën u konfirmuan 12 rastet e para me variantin Delta Plus në Kosovë. Infektologu Valbon Krasnishi thotë se nuk ka nevoj për panik. Si pas ti, simptomat mund të pësojnë disa ndryshime, ndaj vaksinimi është mos e i domosdoshëm që mos të përjetojmë val të mëdha të përhapjes. Çfarë do të thotë virusi dhe është në mesin e njerëzve, derisa të tërhiqet plotësisht, ai gjithmonë do të ketë potencial të shkaktojë të përjetoj disa ndryshime të vogla të cilat paraqiten pastaj me këta emrat alfa, beta, gamma, delta, delta plus e kështu me radhë. Ajo që kanë mbetet neve si institucione shëndetësore dhe si qytetar, të vazhdojmë të respektojmë masat në veçanti bartja maskës dhe mos grumbullimi njerëzve në masë të madhe. Infektologu Krasniqi shprehet se përhapja këtij virusi mbetet të shihet, por që trajtimi këtij varianti është i njëjtë me atë paraprak. Pa marrë parasysh se çfarë variante mund të paraqiten, masat parandaluse ende mbeten të njëjta, masat e trajtimit apo terapia apo ashtu mbetet të njëjtë, prandaj ne këtu vetëm duhet ta praktikojmë atë që tashmë kemi mësuar që një vit e gjysmë gati dy vitet që bëhen. Ministria e Shëndetësisë ka bërë të ditur se edhe të hënën e 15 nëntorit, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës planifikon të dërgoj edhe mostra tjera pozitive të SARS-CoV-2 me qëllim të mbikëqyrjes virologjike të varianteve të SARS-CoV-2 në qarkullim në Kosovë. Ndërsa në njoftimin e fundit nga Ministria e Shëndetësisë me qëllim të parandalimit të infektimit dhe mbrojtjes nga COVID-19, u bën thirrje qytetarëve të cilët e kanë kaluar COVID-19 në muajt e fundit që të vaksinohen me vaksinën kundër COVID-19. Të dhënat shkencore sugjerojnë se ata që e kanë kaluar COVID-19 mund të vaksinohen 2 javë pas shërimit. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion qendror lajmesh të nderuar teleshikues. Faleminderit që na ndoqët. Natën e mirë.